Mirëmbrëma, në 16 tetorin e vitit 1988, përuroi Piramida, ose Muzeu i Enver Hoxhës, në nderim të 80 vjetorit të ditëlindjes së diktatorit, 3 vite pas vdekjes së tij. Unë isha atë natë në këtë ndërtesë, e cila u përurua me pompozitet, por ndërkohë që natën e parë filluan të rrithte ujë nga xhamat e thyer. Shenjat se në fakt kështu po thyej edhe regjimi i Enver Hoxhës. Dhe ndërkohë ja ku jemi sot, sërish në vitin 2023, vetëm pak ditë ku pikërisht, dhe jo rastisht në 16 tetor, mbajt samiti i rëndësishëm i procesit të Berlinit, në një ndërtesë të rilindur. Shenjë ndoshta e një themi ndoshta jo rilindjes në kuptimin politik të fjalës, por rilindjes në kuptimin kombëtar të Shqipërisë dhe të prestigjit të saj në skenën ndërkombëtare. Një piramidë rilindur, falë sigurisht genialitetit të atyre që e ridizenjuan, por dhe mbështetjes së madhe që ka ardhur për ringritjen e kësaj ndërtese dhe jo vetëm nga një organizat, Fondi Shqiptar Amerikan i Zhvillimit, një partner do thoja unë i heshtur i progresit e modernizimit Shqipërisë në çerek shekullin e fundit. Unë sot kam kënaqësinë të kem në realstory të ftuar drejtuesin e bordit të drejtuesve të këtij fondacioni, zotin Michael Granoff. Zoti Granoff, faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit. Jam i lumtur që jam me ju sot. Actually, it's not the first time that we Zoti Granoff, nuk është hera e parë që ne takohemi dhe bisedojmë para kamerave. Intervista jone e parë është në fakt e vitit 2009. Ishin vite shumë të tensionuara për Shqipërinë në një botë të qetë. Sot po zhvillojmë një intervistë në një Shqipëri të qetë, por në një botë të tensionuar. Ka ndryshuar Shqipëria apo ka ndryshuar bota? So is the world changed? Has Albania changed? Well, it may be that po, ndoshta koha që për intervistës sonë në vitin 2009 dhe koha e intervistës sonë tani tregojnë dallimin. Apo realiteti është gjithnjë më shumë më i madh. Mendoj se Shqipëria është e lidhur me pjesën tjetër të botës dhe pjesa tjetër e botës është e lidhur me Shqipërinë. Dhe ju e përmendët se ne ishim ulur këtu vetëm pak ditë më parë dhe kishim të gjithë kryeministrat e Evropës. Dhe në vitin 2009, nëse do t'ju thoja që do të mbahej një event i tillë këtu, mendoj se me siguri do të thonit se më mungonte diçka. Yes, definitely so. But we found ourselves today in Te ja ku e gjejmë veten tani në ish piramidën e Enver Hoxhës, këtu ku u mbajt një samit i madh evropian, pikërisht në ditën kur ai mbushi 115 vjet. I mean, even that is a very strong metaphor, right? Metafora është padyshim e fortë apo jo? Në 16 tetor ishte për vjetori i diktatorit, Strong PR stunt of the Prime Minister. por tani e tutje 16 tetori, përfshirë dhe për piramidën, do të kujtohet për diçka tjetër. From now on, it will be remembered for something else, including the pyramid. you know, in some ways this place now E dini, në një farë mënyrë ky vend tani përfaqëson, të themi, mundësinë e krijuar nga bashkimi i formës dhe substancave dhe kishit të drejtë për formën. Ne ulemi këtu në një godinë e cila u ndërtua për të nderuar një diktator të tmerrshëm. Dhe sot simbolizon të gjithë ato që Shqipëria është tani dhe çfarë Shqipëria mund të bëhet në të ardhmen. Por më e rëndësishme në fakt tani është ajo që po ndodh në këtë ndërtesë. But it's still a small jungle here, right? a little bit. What's going on in this building, and you can see behind you. Por ajo që po ndodh në këtë ndërtesë dhe ju mund të shihni pas jush është krijimi i një programi mjaft inovativ të edukimit digjital për fëmijët dhe gjatë muajve të ardhshëm në fakt pothuajse 4000 fëmijë në javë do të jenë në gjendje të vinë këtu dhe të mësojnë lloje të ndryshme të edukimit digjital që të përmirësojnë aftësitë e tyre dhe që gjithashtu do t'i mundsojnë të realizojnë potencialin e tyre, por edhe të lidhen me pjesën tjetër të botës në një mënyrë që thjesht ka qenë e pamundur të merrej në konsiderat. Pra në një farë mënyrë magjia e këtij vendi mendoj se është në të vërtetë bashkimi i formave dhe thelbi. Ne mund ta kishim vendosur programin edukativ këtu më kudo. Mund të ishte gjithashtu në një ndërtesë zyrash diku, por mundësia për t'u vendosur këtu, të gjithë menduam se do të ishte një simbol kaq i fuqishëm për njerëzit, për atë se çfarë është e mundur të bëhet dhe ishte vërtet një mundësi unike. Unë po qëndroja këtu me kryeministrin pak net më parë dhe mendimi i parë që më kalonte në mendje ishte ajo mundësia për të krijuar atë lloj sinergjie. Dhe këto janë mundësi që nuk të vinë çdo ditë në dorë. Actually, for an American, the anti-communism is part of the whole post-World War II history. Për një Amerikan, besoj antikomunizmi është pjesë e historisë së pas luftës së dytë botërore, po ai sa ç'ishte komunizmi për ne në Europën lindore. You know, the fact that, you know, it's like a sign of prevail, right? Towards Çfarë ndjet në ato momente? That not only Albania went through.
Shiko, kjo është një zgjedhje që shqiptarët e kanë bërë tashmë. Kjo është pjesa më interesante e saj. Dhe shqiptarët kanë vendosur të zgjedhin lirinë mbi komunizmin, mbi diktaturën. Dhe në të vërtetë është një vendim i vështirë për kohën, dhe jo shumë i lehtë. Dhe më pas vjen një tjetër periudhë që nuk ishte gjithashtu e lehtë, periudha e tranzicionit, nga diktatura drejt demokracisë dhe tregut të lirë. Dhe shqiptarët kanë punuar fort për të patur lirinë e tyre. Mendoj se gjatë kohës janë munduar të zhvillohen në lirinë e tyre. Aktualisht, mendoj se edhe transformimi kësaj godine i piramidës u bëj mundur falë amerikanëve. Edhe kjo është pjesë e simbolikës që kjo godinë e ish komunizmit është transformuar falë Fondacionit Shqiptar-Amerikan për Zhvillim. Megjithatë, ajo që bie në sy kur bashkëpunon me ju është se nuk ka të bëjë vetëm me paratë, është diçka më shumë se kaq. Paratë janë të rëndësishme, por nuk janë të mjaftueshme. Na thoni diçka më tepër, si u bë realitet kjo ide? Është e vërtet, kur erdha për herë të parë këtu në Shqipëri, unë nuk njihja shumë rreth këtij vendi, dhe një nga gjërat që më kuriozoi që prej fillimit ishte atraksioni. Marrëdhënia shumë e mirë mes shqiptarëve dhe amerikanëve, dhe ishte diçka më shumë se parat apo politikat mbështetëse. Ishte një sinergji që rrithte nga besimi, kultura, nga gjithë këto gjëra. Dhe nëse ka një arsye që marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës lulëzoi në atë kohë, që është edhe arsyeja pse gjithashtu edhe fondacioni është këtu, keni të drejtë, është për shkak të kësaj lidhjeje. Tani ne respektojmë fondacionin dhe kur flasim për paratë që nuk mjaftojnë, keni saktësisht të drejtë. Ka shumë para që qarkullojnë. Shumë para qarkullojnë këtu dhe janë dy gjëra që mendoj se i kemi sjellë në tryezë, që ndoshta nuk janë aq të qarta kudo tjetër. Së pari është se nuk është një lloj pune, qëllimi i mirë askund, por ka një ekzekutim vërtet të mirë duke i bërë gjërat. Nuk jam aq i sigurt nëse kam pasur ndonjë qëllim më të mirë se kushdo tjetër. Dhe arsyeja që njerëzit donin të bënin biznes me ne, arsyeja pse njerëzit duan një partneritet me ne, nuk është sepse qëllimet tona janë të ndryshme, por në fakt sepse ne vërtet ekzekutojmë dhe në fund të fundit nuk vlen qëllimet tuaja, por është ajo që ju mund të bëni për këtë vend. Na thoni diçka më tepër, si u bë realitet kjo ide? Ky vend u bë realitet. Është gjithashtu një shembull interesant i asaj që fondacioni përpiqet të bëjë. Pra, si u bë realitet? Është e vështirë të bësh gjërat mëdha vetëm. Kështu që ajo që duhej të bënim ishte se e dinim se çfarë donim të bënim brenda kësaj ndërtese, të ofronim arsim digjital, kishim nevojë për partneritet me bashkinë, kishim nevojë për partneritet me qeverinë, dhe për të qenë në gjendje të kishim mjaftueshëm përmbajtje për ta bërë këtë, dhe me kalimin e kohës ne kemi zhvilluar një reputacion si një partner mjaft i besueshëm, dhe një nga arsyet për këtë është ajo që unë ju thash se ne mbarojmë punë dhe nuk përzihemi në politikën e gjërave. Nuk ngatërrohemi në korrupsionin e gjërave. Ne thjesht fokusohemi në realizimin e vërtet të gjërave. Dhe pjesa tjetër është se ne vërtet përpiqemi të kërkojmë në botë për modelet më të mira të funksionimit të programeve, dhe t'i sjellim ato modele këtu dhe t'i menaxhojmë ato në një lloj mënyre rigoroze. Pra, nëse shikoni këtu këtë program, Tumon, ky program filloi në Yerevan, në Armeni, nuk filloi në Shqipëri, as në Silicon Valley. Dhe ne kërkuam nëpër botë për të parë se cilat ishin programet më të mira të edukimit digjital për fëmijët. Dhe i sollëm këtu, dhe nëse shikoni programet e tjera që ka bërë fondacioni, nga trajnimet e drejtorëve të shkollave e deri pas jush, në fakt, ju keni një pamje të AI, inteligjencës artificiale për të rinjt. E sollëm këtë program tek adoleshentët këtu. Kështu që ne shikuam nëpër botë duke mos u përpjekur të rishpikim rrotën. Kjo nuk është diçka që askush tjetër nuk e dinte. Dhe ne i sollëm këto modele dhe i përshtatëm me mjedisin lokal. Këto janë gjërat që ne sollëm në tryezë, që bindi partnerët kryesor të donin të bënin biznes me ne, të donin të investonin me ne. Dhe në fakt unë mendoj që para sa kam parë nga projektet që ju keni realizuar, këtu është dhe mënyra se si ju punoni.
Ky duket të jetë dhe modus operandi juaj. Pra është ideja, është ekzekutimi i saj, por është dhe kontrolli më pas. Ju nuk bëni marrëveshje me korrupsionin, le ta themi, ju e vrisni atë. Si arrini ta bëni këtë, sepse kjo është një ndër gjërat ku shumë njerëz të tjerë apo fondacione të tjera kanë dështuar. Kurse ju keni patur që ditën e parë sukses. I don't think there's a complicated answer to your question. E di çfarë, nuk mendoj se ka në fakt një përgjigje të komplikuar për pyetjen tënde. Ne filluam me një grup vlerash shumë të qarta, një ekuacion shumë të qartë të vlerës së asaj që do të ishim, për çfarë nuk do të ishim dhe thjesht nuk ndryshoi kurrë dhe për të qenë i suksesshëm, mendoj se në këtë mënyrë ju duhet të bëni këto dy gjëra që janë të vështira. Nga njëra anë, duhet të kesh një sistem vlerash që nuk bën kompromis dhe thjesht nuk ndryshon. Dhe njerëzit më pas e kuptojnë se nëse dëshiron të merresh me ne, kjo është mënyra se si ne veprojmë dhe ju do t'ju duhet veproni në atë mënyrë. Dhe pjesa tjetër është siç e dini se bota po ndryshon me shpejtësi çdo ditë dhe ju duhet të ndryshoni dhe përshtateni me të. Dhe si krijoni një situatë ku vlerat tuaja kurrë nuk ndryshojnë dhe ju i mbani njerëzit pranë tyre në të njëjtën kohë që po përshtateni me një mjedis në ndryshim si ky. Kjo nuk është një gjë shumë e lehtë për të bërë. Por nëse je në gjendje ta bësh këtë dhe njerëzit fillojnë të besojnë se ju do ta bëni këtë, shpresoj që çështja nuk është vetëm që ne të veprojmë ashtu, por jemi shembull që të tjerët duhet të veprojnë kështu, që ti mund të jesh i suksesshëm në këtë vend dhe të kesh ato lloj vlerash. Nuk ka nevojë të jesh i korruptuar për të qenë i suksesshëm në këtë vend. Mund të funksionosh në mënyrë të hapur, transparente. Kështu që shpresojmë se në një farë mënyrë projektet kanë qenë të suksesshme, por edhe më shumë se kaq, ato krijojnë një vlerë demonstruese që njerëzit e tjerë e shohin, njerëzit e tjerë përshtaten, dhe se në përgjithësi e keni, në anglisht do të thoni po përdorni efektin tuaj. Ajo që ne do të donim të shihnim me kalimin e kohës, do të donim të shihnim që efekti ynë të rritet dhe të fillojë ta çojë vendin në një drejtim ku ai bëhet më i drejtë, më i begat dhe ofron më shumë mundësi. Një nga gjërat që unë kam parë dhe përjetuar kur kam jetuar dhe punuar jashtë, është kultura e punës. Fakti që njerëzit kur vinë në punë, vinë për të punuar, vinë për të bërë punë. Ndërkohë që besoj që gjatë rrugës ju këtu në Shqipëri jeni përballur me këtë sfidë. Introducing Western work culture to a country that also, and that's another negative thing about futja e kulturës perëndimore të punës në një vend që vuan nga korrupsioni endemik, jam e sigurt që nuk ka qenë një gjë e thjeshtë apo jo. I'm pretty sure that you face that challenge, right? E dini, sigurisht që kemi hasur, madje në mënyra të ndryshme. Por unë mendoj se gjithashtu ajo që kemi gjetur është se njerëzit që kanë punuar me ne, nuk kemi pasur nevojë t'i bindnim. Ata donin të funksiononin në këtë mënyrë. Ne u dham atyre një mundësi në një farë mënyre për të qenë ajo që ata me të vërtet aspirojnë të jenë dhe donin të ishin. Ne nuk kishim nevojë të ndryshonim thelbin e tyre në një farë mënyre. Dhe kjo ishte një gjë interesante për të zbuluar. Tani sigurisht me kalimin e kohës ne kemi qenë këtu për një kohë të gjatë. Dhe a kemi qenë në universitet për vlera të mira? Shpresoj se po, dhe kemi pasur shumë të diplomuar. Do me thënë, kemi shumë njerëz që punojnë për ne. Punojnë me ne. A kanë dalë, kanë shkuar në botë, në Shqipëri dhe i kanë sjellë të lumtur vlerat e tyre me ta? Po, shpresoj që po. A kemi qenë një universitet i praktikave të mira? Po, dhe nëse njerëzit mendojnë se ne ishim, atëherë unë mendoj se e kemi arritur atë gjë. Ajo që e bën punën tuaj unike, ashtu siç e shoh unë, është dhe mënyra në cilën veproni dhe zonat ku veproni. Për shembull, ju jo vetëm që keni ofruar mbështetje apo financime për restaurimën e muzeve, por jeni edhe angazhuar në përpjekjet lobuese për të sjellë ndryshime ligjore në këtë fushë. Kjo është ajo që më çudit më shumë në këtë rast. Ju kujdeset për këtë gjë, për një gjë që e arrini, për një gjë që e ndërtoni, por kujdeseni edhe për të ardhmen e saj dhe kjo është impresionuese. Përse? Pra, nëse ju tërhiqeni për një minutë dhe mendoni, nëse doni të bëni një ndryshim të madh, një ndryshim afatgjat, ndryshimi afatgjat nuk është i lehtë. Keni të drejtë. Nuk duhet të shikoni vetëm pjesën e terren që po përpiqeni të ndryshoni.
por duhet të tërhiqeni dhe të mendoni për të, dhe një nga gjërat që kuptuam ishte se do të duhet të jenë struktura ligjore që duhet të peshonin ndryshim, që do të na lejonin të bënim atë që duhet të bënim. Jo vetëm në lidhje me trashëgimin kulturore apo muzet, por edhe në lidhje me arsimin. Kështu, për shembull, tani ne kemi një program të quajtur Junior Achievement. Ky program u mëson fëmijëve një lloj edukimi ekonomik. Çdo fëmijë tani në Shqipëri ka mundësinë të përfitojë nga ky program. Mirpo, për ta bërë këtë, duhet të integrohej në kurrikulën këtu. Në mënyrë që ajo të integrohej në kurrikul, nevojitej një ndryshim në ligj. But that's fantastic. I mean, you went straight to the point where the problem was. Nuk është se kemi lobuar për ndryshim. Kemi punuar së bashku me partnerët për ta krijuar atë. Kemi punuar për të menduar, si duhet të duket legjislacioni, si duhet të duket ligji për të na lejuar ta bëjmë këtë. Dhe pastaj punuam për ta zbatuar atë. Dhe është e vërtet, sa i takon trashëgimisë kulturore, nëse do të kishe një sistem që do të mbronte trashëgimin kulturore, duhet të siguroheshim që të mos kishte korrupsion, të siguroheshim që paratë të mbeten në ato vende dhe të përdoreshim për të përfituar ato vende. Pra, nëse vërtet dëshironim ta bënim këtë, na duhej një strukturë ligjore për ta bërë atë, dhe më pas ne duhet të punonim me qeverinë dhe të punonim me njerëzit për të provuar dhe krijuar atë strukturë, sepse në fund njerëzit hedhin vëmendje rreth shumë fjalëve. Një nga fjalët e mëdha që njerëzit flasin është qëndrueshmëria. Të gjithë flasin për qëndrueshmërinë, por çfarë do të thotë qëndrueshmëri? Po ndoshta do të thotë që këto vende do të funksionojnë edhe shumë kohë pasi unë dhe ti të mos jemi më përreth. Ky është një përkufizim i thjeshtë. Nëse doni ta bëni këtë dhe që këto gjëra të zgjasin përtej nesh në kohë, ju keni nevojë për një arkitekturë dhe keni nevojë për një strukturë që do ta mbështesë atë përtej personaliteteve. Pra kush do të vijë të jetë këtu dhe të vazhdojë ta bëjë atë. Kështu që kjo krijoi nevojën jo vetëm për të shpenzuar para për një projekt, por për të krijuar një arkitekturë, për të krijuar një plan menaxhimi strategjik për ta bërë këtë. Dhe kjo është ajo që na shtyu të punojmë aty ku duhej në përpjekjen për të krijuar ligje që do ta mundësonin këtë. A keni projekte të cilat ju i keni ngritur dhe ndërtuar nga fillimi dhe më pas jeni tërhequr sepse keni thënë se këto projekte tashmë janë të afta të ecin me këmbët e veta? Në fakt është një pyetje interesante dhe ne kemi pasur shumë projekte që kemi bërë nga ana jonë. Në fakt, nëse shikoni nga përmirësimet për bizneset që kemi bërë në rrethet e Korçës, Shkodrës, Krujës, ne jemi angazhuar aty. Ndihmuam në zhvillimin e tyre. Me siguri keni qenë në disa prej tyre. Ne krijuam një lloj shoqate me organizim lokal që ne e mbështesim, por në një farë kuptimi tani ato ndërmarrje po ecin vet. Ato shoqata, ato menaxhojnë bizneset në ato zona. Njerëzit që po menaxhojnë atë që po ndodh dhe çudia është që nuk jemi më ne ata që po e bëjnë këtë. Pra keni të drejtë. Ka disa projekte ku synimi ynë në fund të fundit ka qenë që ne të ishim në gjendje të përfundonim punën dhe njerëzit e tjerë ta vazhdonin atë dhe të ishin të qëndrueshëm. Dhe keni të drejtë. Ky është një përkufizim tjetër për qëndrueshmërinë. Investimi juaj në brezëri është nga arsimi dhe deri te punësimi. A mund na thoni se si ka funksionuar ky rreth i plot, sepse besoj trajton një problem me cilin po përballet te aktualisht sistemi ynë arsimor. Pra ne arsimojmë të rinj student dhe ata ikin jashtë. One of the problems that we have today, people are being educated here and they just live and go abroad. How did you do that? E di, është interesante. Dje ishte një shembull i mirë. Dje pata një ditë interesante ku më duhej të flisja me njerëz për 4 ose 5 tema të ndryshme. Kështu që fillova ditën duke folur për Kalan e Beratit. Dhe për qendrën e vizitorëve në Butrind. Më pas folëm për inteligjencën dhe inteligjencën artificiale për adoleshentët dhe për ofrimin e bursave për fëmijët për të marrë diploma master në Shtetet e Bashkuara dhe më pas për t'u kthyer. Dhe më pas në fund të ditës folëm për një projekt për të siguruar financim për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Kështu në një farë mënyrë të gjitha gjërat që përmendët ishin pjesë e ditës sime dje. Dhe ndoshta është një mikrokozmos i asaj që ne po përpiqemi të bëjmë. Dhe nëse merrni programin ton arsimor për shembull, pra ne fillojmë kur ata janë 6 vjeç. Ne kemi programe për adoleshentët, për ata që shkojnë në universitet, dhe madje edhe për të rritur që duan të ndryshojnë një lloj karriere. Ne kemi një akademi kodimi që do të mësojë të rriturve njerëz si ne, si ta bëjmë këtë. Ne sapo miratuam një projekt të ri në mbledhjen tonë të bordit për të ngritur një qendër inovacioni.
dhe u zotuam të shpenzojmë $5 milion për të, i cili do të vendoset këtu dhe do të ndihmojë në ofrimin e shërbimeve për njerëzit që duan të krijojnë kompani fillestare, startupe. Kështu që ke të drejtë, nëse dëshiron ta bësh këtë në një lloj mënyre të organizuar arkitekturore, në fakt e fillon kur këta fëmijë të vegjël dhe ju duhet t'i çoni deri në fund. Në anglisht njerëzit do të thoshin, nëse do të duhen 20 vjet që një pemë të rritet, më mirë ta mbillni sot. It's very interesting. Is there any, okay, there are many projects that you were involved in, but A ka ndonjë në veçanti që le të themi ju ka bërë krenar, qoftë dhe personalisht? even personally makes you proud of it? You know, when you see the people that are the beneficiaries. Kur dëgjon njerëzit që kanë përfituar nga programet tona, nuk është ajo çka ju themi ne atyre, por ajo që ata na thonë ne. Pra, se si ka ndryshuar jeta dhe si ka ndryshuar çdo gjë tek ata, se si u krijuan mundësitë që ata nuk i kishin më përpara. Kur dëgjon këto, mendon se po bën gjën e duhur, që ti po ndihmon njerëzit dhe kjo lloj mirënjohjeje nuk vjen aq lehtë zakonisht. Jo vetëm mua, por të gjithë ata që janë pjesë e bordit, mendoj që të gjithë që punojnë për fondacionin e bëjnë sepse marrin përshtypje pozitive dhe po bëjnë diçka pozitive. Dhe sigurisht, kjo nuk është diçka që ndodh shpesh në botën ku jetojmë sot. Your portfolio for Albania is roughly Ndërkohë, portofoli juaj për Shqipërinë është afër gjysmë miliardi dollarësh. that's Në like fakt, part of shumë para, janë thuajse një pjesë e GDP-së së vendit. A mund na e shpjegoni se si ndahet ky how it is buxhet? allocated? So the foundation, your numbers are a little high, so I hope it gets to be $500 million soon. But it certainly is a lot of money for sure. And Shifrat tuaja janë pak të larta, por shpresoj që të bëhet gjysmë miliardi dollar. Por sigurisht që janë shumë para dhe fondacioni merret me edukimin, zhvillimin e sektorit privat, zhvillimin, leadershipin, sipërmarrjen dhe trashëgimin kulturore. Ne jemi shumë të qartë në pikat se ku jemi fokusuar, por po aq të fokusuar jemi edhe në ato të cilat nuk jemi angazhuar. Nuk mund t'i bësh gjëra të mirë duke qenë i angazhuar në mënyrë të cekët. Duhet të sigurohesh që t'jesh i thelluar në profilin e punëve që merr përsipër. Ne marrim përsipër 4 apo 5 profile pune dhe kemi shumë projekte si ato, dhe ka shumë të tjera që nuk janë profili ynë. Ka diçka që duhet ta dini se misioni ynë përcaktohet nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ata janë financuesit e fondacionit dhe ata vëzhgojnë çdo gjë që ne bëjmë vazhdimisht dhe ata kontrollojnë çfarë ne bëjmë në mënyrë periodike. Dhe vjen një moment kur ata thonë, mendonim se nuk merreshit me të tilla projekte. Kështu që ktheuni tek punët që dini të bëni. Duhet kuptuar që ajo se çfarë ne bëjmë nuk është diçka në vakum, por janë punë në kuadër të angazhimit të Amerikës në këtë vend. Është diçka që daton shumë kohë më përpara. Ne nuk punojmë për gjëra që nuk i dim, por mund të ketë të tjerë që i bëjnë, dhe ne jo. Now that you also answered my next question. Dhe më lejoni t'ju bëj një pyetje shqiptare. Nga vijnë parat? Sorry about this Albanian question. So, in 1995, Në 1995-ën, Shtetet e Bashkuara të Amerikës krijuan një fondacion që promovon zhvillimin e sektorit privat në shtete të ndryshme postkomuniste. Janë të gjitha para taksapaguesish amerikan që vijnë si përpjekje për të investuar në kompani dhe për të promovuar sektorin privat. and we, over all of that time, Dhe kjo ishte hera e parë që erdhën në Shqipëri. Dhe në atë kohë ne i investuam ato para në mënyrën e duhur dhe i shndërruam ato $30 milion në mbi $300 milion vlerë. arrangement that we have and all of the different funds E around. më pas arritëm një marrëveshje me qeverinë, së bashku me fondacionet e tjera në Europë. I kthyem gjysmën e shumës, pra $15 milion që ne investuam në thesarin e Shteteve të Bashkuara, ndërsa gjysma tjetër mbeti për fondacionin. In the foundation was made here in Albania, and every Çdo para që i përket fondacionit është bërë këtu në Shqipëri dhe do të ngelet po këtu dhe do të përdoren vetëm për programe nga të cilat mund të përfitojë Shqipëria. As you said, Ju e thatë vetë jeni aktiv prej më shumë se çerek shekulli në Shqipëri. 25 years. A nuk keni lodhur nga Shqipëria? You know, it's interesting. Days here are tiring. Është interesante sepse ditët këtu janë të lodhshme, por kam mjaft energji nga ajo çfarë bëj. Nga mbledhjet që zhvillojmë, më japin energji dhe gjëra të tjera që unë bëj. Dhe më bëjnë të ndihem më shqiptar në një farë mënyre. More Albanian in a way.
but they also have made me really think about being. Por gjithashtu më bëjnë të mendojnë si është të jesh amerikan. Dhe ndoshta është një mundësi për mua të tregoj se cila është më e mira e Amerikës. Dhe një nga gjërat që bëra këtë herë është se rinovova pasaportën time shqiptare. Mund të tregoj se kam 2 pasaporta, një shqiptare dhe një amerikane. And I think your fund has already a contribution on the Albanian passports as well. Ne kishim një rol në krijimin e pasaportës shqiptare. Yeah, you're doing the same job. We were the same people as we Both of us are doing the same job. Në atë kohë, fondacioni mori pjesë në projektet shumëta që kontribuan në modernizimin e Shqipërisë. Megjithatë, ju konsideroheshet shpesh si një partner i hershëm i qeverisë gjatë asaj periudhe. Sot disa mund pohojnë sërish se ju jeni institucioni afërt me qeverinë Rama. The way I see it, Ndërsa unë personalisht besoj se jeni një partner i vlerëshëm për Shqipërinë dhe për qeveritë shqiptare. Por, duke thënë këtë, a keni hasur dhe ju në këtë klim toksike që jo rrallë krijon Tirana politike? Actually, we're challenged by that kind of toxic climate of political tirana, as I call it. From the beginning, I realized that Kuptova që nga fillimi se për të qenë të suksesshëm duhet të përdorim të gjitha referencat tona rreth politikës dhe ne nuk ishim pjesë e asaj partie politike apo qeverie. Dhe njerëzit duhet ta shihnin që ajo që ne po bënim ishte në të mirë të shqiptarëve dhe nuk ishte fare të bënte me politikën. Dhe me kalimin e kohës, njerëzit do ta shihnin, jo atë që tham, por atë që bëm, dhe kjo do të ishte përgjigjja jonë për ta. Ky ishte qëllimi ynë. Gjëja e dytë që ne kuptuam me kalimin e kohës është që për punë të mëdha në këtë vend duhet të bashkëpunosh me qeverinë në një mënyrë apo tjetër, dhe të bashkëpunosh me institucionet lokale dhe me Ministrinë e Arsimit, nëse do të ndryshosh programin e arsimit. Dhe ajo çfarë kuptuam ishte se nuk duhet të punonim vetëm me atë qeveri, por me çdo qeveri të çdo kohe. Dhe për sa kohë që institucionet qeveritare do të ishin mbështetëse të atyre që ne do të bënim, edhe ne do të tregoheshim mbështetës ndaj tyre. Dhe nëse ata nuk do të ishin, nuk do të ishim as ne. Ju thatë që unë kam qenë një mik i mirë me çdo kryeministër që kur kam ardhur në Shqipëri. Por në fakt kam pasur marrëdhënie të mira me të gjithë, nëse mund t'i quaj miq, sepse në fakt është pjesë e punës sime. Pjesë e punës së fondacionit, në mënyrë që të kemi një marrëdhënie të mirë me qeverinë, për të arritur gjëra të mëdha. Uroj që qeveria në disa raste të adoptojë mënyrat se si ne bëjmë biznes dhe që gjërat në këtë mënyrë të ecin më mirë. Ne kemi një program Lead Albania, prej të cilit shumë të rinj kanë arritur pozicione të mira edhe në qeveri madje. Kemi marrë qindra prej tyre për shumë vite dhe uroj që të ketë efekt në qeveri. Ne nuk jemi të rreshtuar me ndonjë qeveri specifike, por është detyra jonë të punojmë me qeverinë në mënyrë që të bëjmë gjëra të mëdha dhe po përpiqemi ta bëjmë sa më mirë. But is it our job to work with government in a constructive way to do big things? Yeah, it is our job to do that, and we try to do it as much as we can. Now, is it... A jam I zgënjur që disa njerëz na keq kuptojnë dhe na përfshin në çështje politike? Pull us into a political process. Yeah, it disappoints me. Po, më zgënjen. It disappoints me because first, it's not true. Sepse e para nuk është e vërtet. E dyta nuk është e mirë për njerëzit në Shqipëri. E treta nuk është diçka e mirë as për marrëdhëniet me fondacionin dhe e katërta nuk është e mirë për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Njerëzit po I bëjnë keq vendit të tyre duke menduar kështu. Dhe a më zgënjen kjo? Po, sigurisht. A ndryshojmë mënyrën se si ne I bëjmë gjërat? Jo. Ne na duhet të sigurohemi që të vazhdojmë në rrugën dhe drejtimin ku jemi. Të bëjmë gjën e duhur, sepse kjo nuk do të ndryshojë mënyrën se si ne I bëjmë gjërat. Të vazhdojmë të punojmë në mënyrë konstruktive me ju. Dhe ju siguroj se cila do të rezultojë të jetë qeveria e ardhshme në Shqipëri, ne do të vazhdojmë të punojmë në mënyrë konstruktive me ta. Një nga gjërat që më thanë kur vizitova për herë të parë Shtetet e Bashkuara në një trajnim në Boston në vitin 1994, ata më thanë, a dini çfarë në kupton Bostoni për Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërinë? Dhe unë I thash, unë e di se këtu ka nisur pavarësia e SBA-s. Dhe mu përgjigjen po.
Por gjithashtu, ka filluar dhe pavarësia e vërtet për Shqipërinë, sepse falë shqiptarëve që jetuan në Boston, miq të afërt me presidentin Wilson, ata lobuan me të dhe ai në fund e mbrojti Shqipërinë, e cila përndryshe do ishte ndarë nga fshinjët. Çfarë rezervon e ardhmja e fondit shqiptar-amerikan dhe çfarë projektesh keni për të ardhmen? Well, so first I should tell you, going back to your comment about Boston, so I grew up... Le t'i kthemi asaj që përmende për Bostonin. Unë jam rritur në Western Massachusetts dhe atje ka shumë shqiptaro-amerikan. Kështu që jam rritur me ta dhe shumë përpara se të më lidhte puna me ta, unë i njihja. Përsa i përket të ardhmes së fondacionit, ne kemi shumë programe në edukim, leadership, trashëgimin kulturore, dhe këto kanë përparuar shumë. Ne kemi 2 sfida kryesore për vitet e ardhshme. E para, që programet tona të zgjerohen në rang kombëtar. Duam që programi Tumo të mund të mësoj 4.000 fëmijë në javë në Tiranë. Dhe në vitet e ardhshme, ne duam që të ndikojë dhe të arrijë tek fëmijët në Vlorë, në Elbasan, në Shkodër apo Korçë. Kështu që na duhet t'i përhapim programet tona dhe t'i rrisim dhe dim që nuk është gjë e lehtë për t'u bërë. Do investim, menaxhim, përkushtim dhe gjëra të këtij lloji. Një nga qëllimet tona kryesore strategjike është që këto programe t'i ofrojmë në një vend, por të jenë të prekshme për të gjithë. Për shembull, nëse do të shohim Tumon, askush nuk e ka ndërprer programin aty për shkak të pamundësisë. Mbi 50% e pjesëmarrësve marrin bursë. Por në këto programe edukimi nuk duhet të kenë akses vetëm fëmijët e Tiranës, por të gjithë vendit. E theksoj pa marrë parasysh mundësitë e tyre. Ky është qëllimi ynë kryesor i madh, se si të përhapim programet tona në nivel kombëtar. Dhe qëllimi i dytë që kemi është që të zgjerojmë fushat strategjike ku ne veprojmë. Sapo të përmenda faktin që ne kemi miratuar krijimin e një qendre inovacioni, diçka që ne nuk e kemi bërë më përpara. Kështu që hapi joni radhës në këtë proces është që ne të ndihmojmë si për shembull sipërmarrësit dhe personat që kanë nisur projekte të reja të ngjashme. Është hapi joni radhës. Ne gjithashtu po investojmë $500.000 në një muze hebre të ribër në Vlorë. Kemi bërë disa punime në Vlorë, në zonat urbane, dhe tani ndërtimi i një muzeu të ri do të jetë një arenë e re e trashëgimisë për Shqipërinë që nuk ka ekzistuar më parë. Ne do të bëjmë më shumë punë të ngjashme, që t'i shtojmë në portofolin e punëve tona, që të shkojmë pas drejt projekteve të reja, dhe duhet të mendojmë se çfarë duhet të bëjmë në 5 deri në 10 vite të ardhshme, dhe të trajnojmë njerëzit për të bërë ato, në një mënyrë që të tregojmë edhe vlerat e fondacionit. Zoti Granoff, faleminderit për këtë intervistë që zhvilluam bashkë, dhe faleminderit për gjithçka që ju keni bërë për Shqipërinë. Faleminderit shumë. Po vjen mirë që u pam sërish. Duhet kuptuar që ajo se çfarë ne bëjmë nuk është diçka në vakum, por jam punë në kuadër të angazhimit të Amerikës në këtë vend, periudha e tranzicionit nga diktatura drejt demokracisë dhe tregut të lirë. Dhe shqiptarët kanë punuar fort për të patur lirinë e tyre. Arsyeja pse njerëzit duan një partneritet me ne nuk është sepse qëllimet tona janë të ndryshme, por në fakt sepse ne vërtet ekzekutojmë dhe në fund të fundit nuk vlen qëllimet tuaja, por është ajo që ju mund të bëni për këtë vend. Ka disa projekte ku synimi ynë në fund të fundit ka qenë që ne të ishim në gjendje të përfundonim punën dhe njerëzit e tjerë ta vazhdonin atë dhe të ishin të qëndrueshëm. Është e vështirë të bësh gjëra të mëdha vetëm. Ne kemi zhvilluar një reputacion si një partner mjaft i besueshëm dhe një nga arsyet për këtë është ajo që unë ju thash se ne mbarojmë punë dhe nuk përzihemi në politikën e gjërave. A jam i zhgënjur që disa njerëz na keq kuptojnë dhe na përfshin në çështje politike? Po, më zgënjen. Sepse e para nuk është e vërtet. E dyta nuk është e mirë për njerëzit në Shqipëri. E treta nuk është diçka e mirë as për marrëdhëniet me fondacionin dhe e katërta nuk është e mirë për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Njerëzit po i bëjnë keq vendit të tyre duke menduar kështu.
Dhe a më zgënjen kjo? Po, sigurisht. A ndryshojmë mënyrën se si ne i bëjmë gjërat? Jo. Ky është qëllimi ynë kryesor i madh, se si të përhapim programet tona në nivel kombëtar. Dhe qëllimi i dytë që kemi është që të zgjerojmë fushat strategjike ku ne veprojmë.